Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern, Zvicër, dhe japim sim online në matematik. E kem ditën e martën, 22 qershor 2021, dhe në leksionin e kaluar e kem zbulu dhe thëta, kem trajtu 65% apo jo. Kësa radhe do shkojmë të 60%. A këtu në leksion ishë një dhe thotë këtu vlerat 80%, sepse jam shku me i kopju dhe thotë atë skicën sa video me heret, pasi ato i kam dhe thotë këtë pjesën e nalë është me letë me i pastru që atë. A tjetër temë është. Nuk ka lidhe me matematika. Mirë. Dita e martën 22 qershor, jemi te 60%. E kemi një shpërndarje normale. Dhe po dojmë ditë ky 60% këtu ku është. Gabimisht kanë alta, gabimisht. Ne kemi një herë 60% në këtë formë, dhe një herë këtu në mes 60%. Dhe në këtë rastin e sipër, 60% ne kërkojmë në këtë tabelë këtu ku është 60% dhe të vlera ku e gjejmë, për shembull 0.85. Nëse këtu kemi 60%, pastaj është 0.85 është këtu z. Ky faktori, ha. Do thotë kjo tabela Z. E cila do të na jap për çdo vlerë z, 1%, apo për çdo përqindje një vlerë z. A, nëse ne dojmë me nxjerrë të thotë vlerën për një shpërndarje apo për një interval të dy anshëm, ne duhet së pari me shëndru në të një anshme. A, kemi këtu të thotë 60%, a, e hapëm këtë pjesë, këtu duhet me qenë 20, dhe në tjetër në 20%, e pra kemi këtu 80%. E kërkojmë se pari 60, në pastaj 80. Pastaj kemi gjetë vlerën z për 80, e transmitojmë këtu nalt, dhe e pasqyrojmë në tjetër nën. Dhe me kaq përfundon dhe kjo detyrë. Dhe me thonë a 60% e gjejmë të 0.255. 0.255 dhe të dykun këtë nalt. Cëllat vlera gjejmë aty? Të 0.25 të kemë 0.58, 0.59, 8.79, 0.59, 8.79, dhe të 59.8%. Pastaj të 0.26, të kemë 60.257%, dhe të 0.60257. Në tjera fjallë, e kemi vlerën 0.255. Z është këtu, 0.2, dhe nërmjet 5 dhe 6, Z është 0.255. Apo mu plus 0.255 multiplikuar me sigma. Ani mund të marrëm dhe 0.25 apo 0.26. Njërën nga të dyjet përra, po e shojmë se është nërmjet aty. Pas të po e shojmë se është nërmjet, shkojmë i marim aty, gjithashtu vlerën nërmjet. Mirë. Pas taj, po është 80%. Nëse shkojmë vitë 80%, 80% e gjejmë të 0.84, 0.845. Në këtu të 0.8, shkojmë këtu, dhe këtu posha, këtu jenë ato dy vlera pastaj, dikon këtu. Këtu kemi mirë vlerën 0.7955 dhe njerë vlerën 0.8 0.2.3.4. Ja, du me thonë 0.8.4.5. Kemë të my plus 0.8 4.5 multiplikuar me sigma e
transmetojmë këtë vlerë konat dhe kemi këtu μ plus 0.845 multiplikuar me sigma dhe μ minus 0.845 multiplikuar me sigma. Këtu e në ato dy vlerët. Në dhe më thëmë, 6% të gjitha vlerave është mes intervalit μ minus 0.845 multiplikuar me sigma dhe μ plus 0.845 multiplikuar me sigma. Nëse flasim për intervalet e dyanshëm apo konfidencë intervalet e dyanshëm. Nëse flasim për konfidencë intervalet e njanshëm, këtu në alta 6% konfidencë intervali shkon nga μ plus, do thot nga 0 deri te μ plus 0. Do thot nga apo shkon deri te μ plus 0.255 multiplikuar me sigma. Nëse dojmë këtë me vërtetun në skicën to, shkojmë këtu të 6% dhe kemë këtu njerë vlerën 0.2533, kjo është në regullë, dhe pastaj plus minus 0.8416, gjithashtu në regullë, në është ofrë aty. Mirë.